Ndonë se vendimi për skualifikimin e Egla Seno sudhat të djelë nga produksioni, aktoria nuk ka lënë shtëpinë e Big Brother VIP Albania. Egla ka qenë ditëve të fundit e izoluar në një dhomë të bardhë, larg banorve të tjerë të shtëpisë. Egla gjithashtu u shpreh për situatën e fundit me Meritonin, për të cilën tha se nuk e kishte për qëllim ta lëndonte në sy kur i hodhi gotën me verë. Ajo ka qenë izoluar vetëm për 48 orë tek dhoma e bardhë. Në primin e së martës, ajo tha se këto 48 orë kanë qenë të zhurmshme, por në të njëjtën kohë përcolli heshtja. Për rastin e Meritonit ka qenë një gjest që nuk duhej të ishte bërë, por ashtu prej provokimeve, tha Egla. Fatin e Eglës, Ilnisës dhe Meritonit do e vendos publiku të shtunën. Vëlla i madh mori vendimin që të çojë të tre në nominim dhe dy më të votuarit do të vazhdojnë garën, derisa njëri nga të tre do të eliminohet përfundimisht nga gara. Megjithatë, të tre protagonistët që u përfshinë në një situatë tensionuese gjatë tre ditëve të fundit do të qëndrojnë të izoluar në dhomën e bardhë larg banorëve të tjerë. Vëlla i madh i jep publikut në dorë fatin tuaj. Të tre jeni të skualifikuar nga loja, por publiku do të vendosë të kthejë dy prej jush deri të shtunën brenda shtëpisë për të vazhduar rrugëtimin. Njëri do vi me mua të shtunën, deklaroi moderatori Ledion Liço.